Së cilit qytetarë në Kosovë, po çdo kujt në botë i kujtohet mesazhi i drejtë për drejtë i presidentit Bush në vitin 2007, kur kishte hezitime se kur duhet të shpallet pavarësia e Kosovës, kur ai theksoi shumë qartë se mjaft është mjaft, Kosova duhet bëhet e pavarë dhe atë sa më shpejt që është e mundur. Prandaj, liria e pavarësia e Kosovës ndërlidhet drejt për drejt, por mund të them edhe liria me familjen e mrekullueshme Bush edhe me presidentin Bush të vjetër, por edhe me presidentin Bush të riun. Dje kam zhvilluar një bisedë të shkëlqyer, mund të them impresionuese me presidentin Bush, e kam dekoruar me dekoratën e pavarësisë së Kosovës për kontributin e tij për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Presidenti Bush vazhdon të përcjell nga afër situatën e Kosovës, të kujdeset për Kosovën dhe na jep mbështetje të plot edhe në këtë proces të arritjes së marrëveshjes në mes Kosovës dhe Serbisë, një marrëveshje kjo paqësore që nënkupton njohjen reciproke, zëvendësimin e rezolutës 2024 dhe antarësimin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Presidenti Bush ka thënë shumë qartë, edhe këshill shumë të qartë. Dialogu dhe negociatat nuk kanë alternativë. Marrëveshja paqësore Kosovë-Serbi nuk ka alternativë sepse kjo sjell më tepër paqe dhe stabilitet për tërë rajonin. Pra kemi një mbështetje të plot dhe të fuqishme të presidentit Bush. Faleminderit shumë.